Testamenti, një komedi e zeze autorit dhe regjisorit Leka Bungo, me protagonist Viktor Justin, që luan rolin e një komunisti, është vënë në skenën e teatrit të Korçës, natën e 6 të festivalit Koko Fest. Autori veprës Leka Bungo, për Radio Televizionin Publik Shqiptar, foli për rëndësinë e festivalit dhe kontributin e shfaqjes së tij. Ky festival, që ka vite që organizohet dhe tashmë ka krijuar një traditë të mirë, të bukur, është me interes. Është me interes në të gjitha pikpamjet, në përballjen e kolegëve njëri me tjetrin, në këmbimin e eksperiencave artistike, pse jo të ftoj aktorë të ri të teatrëve të tjera, si do të marrin pjesë në këtë festival, ose edhe ata që nuk marrin pjesë në këtë festival, që nisur nga figura e interpretuar me mjeshtri, të jashtëzakonshme nga Justi, për ta është shko profesional. Pas shfaqjes, Viktor Justi, i cili luan rolin e Kuqos, ndau për mikrofonin e Radio Televizionit Publik Shqiptar impresionet e ti. Ka qenë një nga shfaqjet më të vështira që kam bërë gjatë gjithë periudhës që nga premiera. Për faktin se ky ishte një festival edhe është takimi i gjithë miqve, kolegve, publikut. Regjizori Bungo dha lajmin e mirë për të gjithë ardhshësit, se së shpejti do të vërë në skenë një tjetër shfaqje. Në bashkëpunim me teatrin Mbylis të Fierit, ku dikur kam qenë regjizori i atij teatri, dhe me teatrin Skamba të qytetit Elbasanit, pra kemi bërë një bashkëpunim ndërmjet dy teatrove për të vënë një pjesë teatrore time të re që kam shkruar kohët e fundit. Është edhe ajo një komedi, po natyrisht ajo është një komedi e një natyre tjetër. Është një komedi që ngjarjet e saj zhvillohen po në kryeqytet, po në Tiranë në periudhën e komunizmit në vitet 70, po ka një temë shoqërore, një temë familjare, një komedi situatash dhe karakteresh, të cilën e kam quajtur ëndër në Papafingo. Aktori dhe regjizori Mevlan Shanaj tha se Koko Festi ishte ben artit dhe duhet të marrin pjesë sa më shumë teatro. Shfaqje me dinjitet, me shumë kulturë. Në rastet, unë e kam parë edhe në Tiranë, në rastet do të flisja për reagimin e publikut të Korçës, ky është një publik që prej 11 vitesh tregon këtë kulturë. Njerëzit janë të uritur për shfaqje, për kulturë, për argëtim. Është përgjegjësia atyre që kanë mundësi për ta bërë edhe më shumë, edhe më të mirë. Festivali mbarkombëtar i komedisë, Koko Fest, po mban edicionin e 11 në Korçë.